Edhe Gate Mahmuta, një nga ta akuzuar të kryesor të sulmit me armë zjarri ndaj policisë gjatë aksionit Lazarati 2014 në Gjirokastër, ka kërkuar gjykim të shkurtuar. Kërkesa u bë nga i pandehuri në seancën e kësaj të mërkurë, ndërkohë që të akuzuarit e tjerë paraqiten kërkesën një seancë më parë. Deri tani numri i të akuzuarve që pretendojnë gjykim të shkurtuar në këtë çështje ka shkuar në 11. Asnjë prej tyre nuk e ka pranuar akuzën, por vetëm provat e paraqitura nga prokuroria. Nëse këto kërkesa pranohen nga gjykata, atëherë dosja do të ndahet, ndërsa të akuzuarit të cilët do të pranohet gjykimi i shkurtuar do të përfitojnë uljen e 1/3 të dënimit. Ndaj tyre rëndojnë akuza të rënda që nga goditja e forcave të policisë e deri te trafikimi dhe kultivimi i lëndëve narkotike.